Fundi muajt nëntor përkon edhe me mbylljen e sezonit kurativ të vjeshtës në ligjat termale të zonës së Treganit. Çdo vit rritet numri pacientëve që i frekuentojnë, ndërkohë që më besnikët u mbetën ata të Kosovës dhe Maqedonisë, por pas nuk u mbetën as pacientët vendas, çmimet favorizuese. Vetit kurative të ureve termale janë disa nga arsyet që pacientët shprehen të kënaqur, duke pohuar se do të rikthehen sërish. Mbi gjitha kanë vërejtur se banjët kanë ndikuar pozitivisht e shëndetit tyre. Shumë prej pacientëve në ligja vinë për të disatën herë. Kushtet, ushqimet, tana model. A do të vinë i vitin tjetër prapë në ligja? Ose? Shmimet normal, se tri vakset e ditës me hangre, me pi, me bua vek, thonë në shkodrantë. Do të vinë vazhdimi se na bjen koha vetë se losha këna probleme. Na shumë mirë ja kaluam, jemi nga Podujeva, na ka pëlqy veni, shumë mirë këna kaluam, shumë mirë janë edhe ujrat, edhe ushtrimet, edhe krejt janë në regullë. Kësë me të shkodaj me shnosha rarë, këpse jo, pa tjetër, mirë për nga bërë. Bukur. Mirë, kushtet, super, mirë. Mjeku? Mirë, po, do të vinë prapë. Na pëtë prapë, kur vinë që të vina, na kam për që gjinja, na kam për që... Problem për zonën e ligjave mbetet infrastruktura cila paraqet nevoj për ndërhyrje, duke i dhënë një imazh negativ turizmit kurativ. Ky fundit mbetet e ardhura kryesore si për qytetarët, por edhe për pushtetin lokal.